Mirëserdet në Task Force të nderuar teleshikues. Ka qenë një fundjavë ngjeshur me zhvillime, disa në epiqendër të vëmendjes së publikut, të tjerat kanë kaluar si tangent pavarësisht se rëndësia relative është e ndryshme. Ndërkohë që gjithë publiku ishte mbërthyer nga skandali seksual me kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici, në fakt ishte qeveria shqiptare e cila miratonte edhe vendimin për legalizimin e kanabisit, ashtu sikurse edhe gjykata kushtetuese hidhte poshtë kërkesën e 28 deputetëve të Partisë Demokratike për çështjen e portit të Durrësit. Ndryshe, tashmë i është çelur drita jeshile këtij projekti, i cili kundërshtohet nga Bashkimi Evropian, nga NATO nuk ka marrë ndonjë mbështetje, por që ka pikpyetje të mëdha për mënyrën se si do të veprohet me një nga pasuritë më të mëdha të shqiptarëve. Dhe sigurisht, si legalizimi i kanabisit, ashtu edhe çështja e portit të Durrësit, pikpyetjen kryesore kanë tek përfitimi publik. Sa përfitojnë shqiptarët nga nisma të tilla apo janë të shprehura në paaftësinë e qeverisë për të ndërtuar një ekonomi prodhuese, një ekonomi të shëndetshme. Gjithsesi, ne do ta nisim në fakt me atë që ka qenë lajmi i orës fundit, sepse video skandali seksual i Safet Gjicit sot është pasuruar, le të themi, me një tjetër çështje e cila e rëndon pozitën e tij qartësisht. Bëhet fjalë për një video në të cilën para apo pas aktit seksual është kërkuar që të bëhet një ndikim për realizimin e një tenderi në favor të vajzës protagoniste të videos. Do flasim për të sot dhe për temat që thash më sipër. Fillimisht prezantoj të ftuarit, zotin Tretan Sheu, deputeti i Partisë Demokratike, është kënaqësi. Faleminderit që kam në studio. Kam Sami Nezën, kontributorin e Task Forces, gazetar Sami, kënaqësi që je me mua në studio. Elker Bushkolaj, redaktor i Syri Televizion, gazetar Elker, faleminderit që je me mua. Dhe Pano Sokon që kam në të lidhje Skype nga këndi i tij në shtëpi, besoj. Pano, mirë se erdhe. Në këndi i shtëpi. Shikoj, ke kënde produktive të dyja, dhe këndin e syrit dhe këndin e shtëpisë. Okej, nisim me kronikën, fakt që ka qenë lajmi i ditës sot, videoja numër 2 e Safet Gjicit. Do më dimasht bë një rrethim për qënta, po jo? E, nësa jo ndojmë pun këtura, vitë marrë shpi me qëra këtu, kam dy shkolla. Shteti do më paguaj, do më paguaj ti. Ha. Letrat, po. Se kam gjithë gjitha të tokë, 400.000 lekë vjetra shkon të thurja, me të përdorura. Nëse nuk është probleme, problemet është ne si të rakrujnë për që durën, që gjithë qendë rrugë që i morën trupi, si rëmë atje dhe sa shkonë, si shkonë, situacioni, preventivi, njërën, tjetërën. Po, i kam me projekt të tara. Me projekt. Tani, të ta frazën të, edhe shko tjeti të... është këtu të bashkia të kjo zyrë. Elker, çfarë i shton, le të themi, skandalit të Safet Gjicit kjo video e re, të cilën në fakt e ka publikuar Artan Hoxha, i cili ka bërë me dije që mund të ketë edhe video të tjera, apo gjithçka mbetet në kufit e spekulimit. Atëherë kjo është vetëm një pjesë e vogël e materialit gjatë, bëhet fjalë për një material 13 minutësh. Aktualisht flitet vetëm për tenderin, është një tender i cili është aplikuar në disa bashki të vendit. Ka qenë ambientalisti Sazan Guri i cili ka folur për këtë çështje dhe shprehur se projektin për këtë për strehimin e qenëve dhe për kujdesin e qenëve ua ka dhënë disa personave, mes cilve edhe shtetase Salma Tafa, e cila ka paraqitur pranë Bashkisë Kuksit. Ndalohet qartë që kryebashkiaku i Kuksit e njofton nën kryetarin e bashkisë zoti Granit Gjana, është mos gaboj, dhe e vën dieni që duhet vjet në lëvizje bashkia për kalimin e procedurave për këtë tender, pasi për shkak të shumës që ishte duhet kalonte në këshillin bashkiak. Absolutisht që kjo e rëndon njerëzakonisht shumë punën të gjithë çështjen për zotin Gjici, pasi në reagimin e parë ditën kur doli video, ajo shpreh se me vajzën kishte një marrëdhënie intime dhe kjo e lehtësonte jashtëzakonisht shumë pozitën e tij përballë organeve drejtësisë. Por me detajet e reja, absolutisht që dhe akuza ndaj tij shtohen, përveç përdorimit të detyrës ne kemi edhe ushtrimin e ndikimit të paligjshëm për çështje financiare që lidhen me Bashkinë e Kuksit, edhe kjo e kalon në një tjetër situatë raportin e tij me drejtësinë. Prokurorët e BKH-s sot kanë zbarkuar në Bashkinë e Kuksit dhe kanë sekuestruar të gjithë materialet filmike të kësaj bashkie për të parë hyrjet-daljet dhe për të kuptuar se cilët janë personat e tjerë të cilët janë të përfshirë në gjithë historinë. Tashmë që sepse aty thritet edhe një person
i treqë është personi është në kryetari i bashkisë, i cili është thirrur aty që të ndihmonte vajzën se ku duhet drejtohej që të nisin procedurat për tenderin. Bëhet fjalë. Deri ku çon nga pikpamja ligjore, implikimin flas gjithmonë fillimisht bëhet aplikimi në institucionin e bashkisë që mund bëhet në sportel, pastaj ky aplikim për tender i kalon Këshillit Bashkiak i cili merr miratimin. Çfarë mund të akuzohet se për fundimtar? Për ndikim, për ndikim të palishëm në për favorizuar në një tender. Po kam përshtypjen që kjo do nxjerrë detaje të reja, pasi të flasim për Safet Gjicin vetëm për një tender për strehimin e qenve, kam përshtypjen që është absurde duke patur parasysh që është një ndër biznesmenët i cili ka marrë spagur rreth 12 milionë euro nga tendrat e qeverisë Rama kryesisht në sektorin e ndërtimit. Besoj që nga përgjime me firmën e të vllajit shkalon 110 milionë euro. Firma ka qenë e këtij, po flas vetëm për vitin e fundit. Vetëm, okay. Firma ka qenë e këtij dhe ja ka kaluar thjesht fiktivisht të vllajit firmën e ndërtimit. Besoj që nga përgjime dhe nga mbledhja e prova filmike pritet daljen detaje të reja. Duhet kemi parasysh që po diskutohet ose spakun në spak flitet që ka dhe video të tjera ku të përfshiran dhe personazhe të tjera. Vajza absolutisht që nuk ka vepruar e vetme, pasi kush e njeh zonën dhe kush e njeh realitetin politik është thuaj se e pamundur që një person... Ku bien më shumë projektorët e dyshimit tek vajza? Pra, nuk ka vepruar vetëm dakord, po i ka rrjedhur ky material, apo është pjesë e të gjithë synimit? Besohet që është pjesë e një synimi për një shantazh. Bëhet fjalë për një shantazh, okay. Mund të jetë ndikuar nga grupe kriminale, mund të jetë ndikuar nga grupimet ndryshme brenda Partisë Socialiste, mund të jetë ndikuar nga biznesmenë të cilët kanë qenë në garë për të fituar tendera nga qeveria. Mund të jetë luftë brenda llojit, mendon? Absolutisht që nuk bëhet fjalë. Ne mos starojmë fare, nuk Lefter Alla kur doli përpara drejtësisë seancën e parë u shpreh qartë, nëse do të kërkoni që të hapja rrugë, do kisha hapur rrugë. E kishte fjalën për bashkinë e Bulqizës. Pra nëse do t'i kërkoje që të mos kandidonte, nuk do të kandidonte dhe nuk do të shprehte dëshirën për të kandiduar. Çka më pas, gjithë e dim se si rrodhi historia e zotit Alla që sot akuzohet nga SPAK për korrupsion shifra shumë të larta. Pra kam përshtypjen që duan analizuar që gjithë të komponentë për të parë. Por një nga dyshimet kryesore është që mund të jetë vajza pjesë e një grupi kriminal që është përdorur për shantazh. Se deri ku ka shkuar çështja, se deri çfarë shkruar, në dorë të kujt ka rënë kjo, është shumë e vështirë për ta zbuluar. Vajza është shprehur që video është publikuar nga një person i tretë. Dallohet edhe qartë që video është bërë nga vajza dhe ajo e ka konfirmuar faktin që videon e ka filmuar vetë. Ashtu sikur se video nuk është origjinale sepse vjen nga një ekran tjetër. Vjen nga një ekran tjetër video dhe thash materiali plot është vetëm diku 13 minuta dhe ne kemi parë vetëm pjesën që ka shkëputur vajza dhe pjesën që ka nxjerr kolegu Artan Hoxha. Pa ka material tjetër që nuk e dim se për çfarë është folur në pjesën tjetër, nëse është folur për tenderin apo edhe për gjëra tjera. Tretan Shehu, kjo është fytyra e majorancës, le të themi, se më solli në vëmendje vetëm një nga ishkur e bashkiakët, por ka shumë të tjerë tashmë që janë. Shkrit Gjelili që është edhe më i ngjashëm, por ka edhe të tjerë. Absolutisht. Apo është lufta brenda llojit. Vjen një moment ku edhe majorancat më të fuqishme hajnë nga brenda. Sonila, unë do them të gjithë dhe nuk duhet të merre me cingërrima. Ky është një mikroskandal brenda makroskandalit gigant galopant që po e mbulon këtë majorancë. Ti jemi realist. Kjo është një cingrim vetëm, kjo është një thrije e atyre skandaleve, mega skandaleve që po e që kanë mbikurisë kjo majorancë. Kjo përpara kemi skandalin e madh të portit Durrësit, kemi incineratorët, kemi blerjen e votave, kemi deformimin e demokracisë, kemi tani kanabizimin e vendit. Po pra, SPAK-u nuk lëviz për ato, SPAK-u lëviz për këtë mikroskandal që thoni ju. SPAK-u lëviz, nuk lëviz, unë mendoj që do lëvizë opinioni publik shqiptar. Nuk është problemi SPAK-u, nuk ka përzgjedhje, mos kemi iluzione që do lëvizë SPAK-u. SPAK-u lëviz me opinionin drejtësin, publik. Për mua drejtësin duhet ta vendosi opinioni publik shqiptar duke futur në lëvizje popullore. Duke u ngritur jo thjesht për mikroskandalin, ai mikroskandal, por për makroskandalet e mëdha që shkatrruan ekonomikisht këtë vend, moralisht këtë vend, që kanë kthyer zyrat e shtetit dhe edhe institucionet e shtetit të tilla, ku qytetarët duhen të paguajnë në mënyra nga më të ndryshmet për të arritur të marrin diçka, ku realisht keq përdorimi i njerëzve është maksimal, ku denigrimi i personalitetit njerëzve është maksimal, ku shkelja e interesit qytetarëve është maksimale. Dhe këtë do shikojmë, kjo duhet na bëjë të mendojmë qartë. Kjo është vetëm një simptom. Shiko, kjo është vetëm një simptom, duhet të jemi realist. Unë shoh vetëm një simptom të sëmundjes së madhe kanceroze që e ka kapur të regjim. Bazuar mbi korrupsionin, mbi arrogancën, bazuar mbi keqpërdorimin e njerëzve, bazuar mbi dëshirën për të tjetërsuar të drejtat, për shkelën e drejtave të njerëzit, për çdo gjë. Por pra kjo është e vërteta.
dhe kështu do ta shikojmë edhe këtë edhe të që ka ndodhur. Po policon vetë majoranca vetveten se duket sikur ndashta policoi, shikoj, ndashta policoi majoranca vetveten, ndashta jetë një luftë brenda majorancës, ndash mos jetë për mua nuk ka asnjë rëndësi, ka kjo majorancë është e mbushur me mega skandale tashmë. Ky është vetëm një mikroskandal në kuptimin në suazën makroskandale të tërësi. Dhe ky mikroskandal kam përshtypjen, them të drejtën, se po përdoret këto periud, nga majoranca me këto teori, jo e nisi majoranca, jo e vun këta, jo e vun ata që për mua s'kanë asnjë vlerë, për të krijuar një mikunaj ndaj skandaleve të vërteta të të mëdha. Aty do të qëndroj. Aty do të qëndroj tek skandalet e mëdha. Për të hequr vëmendjen nga kanabizimi i vendit, nga senatorët, nga porti Durrësit, nga korrupsioni i madh, nga tjetërsimi i votës, nga shkatrimi i kësaj fushate i këtyre zgjedhjeve që u bën duke organizuar një komplot në kulisë të opozitës së Partisë Demokratike dhe duke bërë absolutisht duke deformuar totalisht votën e qytetarëve. Pra, unë mendoj se kjo këtë po përdorin dashi për të krijuar një pjesë teatri të madh për një teatralitet për të hequr vëmendjen. Këta janë mjeshtra, këta janë mjeshtra për një dytim realist. Këta janë mjeshtra. Është me regji, të organizuar me regji. Më lërë të më diçka, këta janë mjeshtra të propagandës gëbeliste. Dhe kjo është propaganda gëbeliste. Hedh një shash të tillë, hedh një gjë të tillë, fryje bëje pasandaj krijo si ky ja vetëm kjo është faji i gjithë kësaj majorance, ky problem ai Safeti që nga e keqja e gjithë majorance dhe për të hequr vëmendjen nga bëmat e mëdha e pasaj të përgjithshme të cilat. Mirë, por e keqja është e keqe, nuk relativizohet ajo. Kjo e keqe me vogël, e keqe me madhe se unë nuk jam për të relativizuar fare. Zyrat e shtetit tani. Unë nuk jam për të realizuar fare, po thash të gjë, kjo është një simptom. Patjetër, të shkatrimit moral, shkatrimit politik, shkatrimit institucional që po pson Shqipëria. Qartë. Sami. Unë jam dakord me atë që ky skandal domethënë mund të shërbejë edhe të tjerë për skandale shumë të mëdha që thot doktori për në lidhje me se rastisën në atë ditë. Po, rastisën e ditë që vendimi i qeverisë edhe vendimi i gjykatës kushtetuese. Po, dy veprime të tjera shumë të rënda në fakt, të cilat nuk pritëshin të ndodhin. Megjithatë, edhe pse e komentojmë pak më tepër këtë gjë, nuk është se ja zbejmë vlerat e perdes në një farë mënyrë. Absolutisht. Kjo pjesa e dytë e videos që doli, unë mendoj se ka qarqësuar disa prej çështjeve të cilat ngelen në mjegull me vetëm me videon e parë. Ne e pam që përgjatë gjithë kohës u tentua që t'ia delegonin konfliktet politik të çështje. Po. Gjë që nuk ishte konflikt politik dhe në fakt publikimi i pjesës së dytë të videos thotë se nuk është e tillë domethënë. Nuk vjen prej një vullneti politik, domethënë për të sulmuar me video të tilla një kundërshtarin politik, por është brenda për brenda, domethënë në një farë mënyrë ose është domethënë heq fare këtë pistën e sherrit politik, heq edhe pistën e ndoshta unë mendoj që ka hequr deri diku edhe pistën e shfrytëzimit nga grupet kriminale për shkak se aty ka një përfitim dhe pjesa ngelet dhe gjithë pjesa tjetër pastaj zhvendoset tek zona kush e nxori. Pse nxori, cili është qëllimi pse ka dalë, domethënë. Atëherë qëllimi pse ka dalë është mund t'i bashkojmë edhe këto që thotë zoti Shehu që ka dalë për të mbuluar mega skandale shumë të mëdha, natyrisht që prekin shoqërinë shqiptare, nuk është se prekin vetëm integritetin apo individualitetin e zyrtarëve të Partisë Socialiste apo të qeverisë, por ndërkohë gjithsesi është edhe një mundësi për të qenë një sherr për brenda midis vetë midis planeve të Partisë Socialiste. Ne ka folur sot një media për këtë, kandidati Rivaldi dhe është shprehur që përgjatë fushatës më shofruar një video kundërshtarit tim politik pra zoti Gjici dhe nuk kam pranuar as tash. Video ka dalë sigurisht regjistruar në datën 6, por duke qenë se regjistrimi është bërë nga një monitor mund të jetë datë vendosur. Mund të jetë datë vendosur dhe video dhe gjithë skenat këtë ndodhur shumë kohë më përpara dhe që mund të jetë keq përdorur përgjatë fushatës elektorale. Ideja është kjo që gjithsesi kjo qendrimi i zotit sinematik sot për fitimin politik duke ishte qenë shumë më tepër, por ishte përgjatë fushatës para zgjedhjeve se sa e qartë. Po zgjedhjeve është një çështje mbyllur nga këndvështrimi në aspektin politik që ka lidhje me gjëra më të rëndësishme që kemi 2-3 ditë rresh që s'po flasi për Kosovën, për bëmat e qeverisë për Kosovën. Për këtë situatë kaq të absurde të krijuar nga kryeministja e Kosovës. Këtu është folur drejt anë të numrit deputetëve, çdo gjë po flitet. Edhe numri i deputetëve qoftë edhe në radhën tuaj apo edhe në kampet e tjera duhet të jetë pak më i madh nga ato që flasin për Kosovën. Nuk e di. Shoh që media po merr me syrin TV ka folur dhe ka folur më shumë se këto media. Gjatë me ato, mfal, bëte e Shikriu se kishim ai, edhe po e heqim vëmendjen nga gjëra të tjera më të mëdha. Prandaj shiko, do të themi realist, ky është një simptom.
Zakonisht nga ajo simptom nisësh përpara deri ku ka vajtur metastaza se po e kapë metastazën në kokë kur çapo diskutojmë pastaj. Unë mendoj se duket të tjera janë shumë të mbarë. Ja, do të ndalem aty. Aty do të ndalem. Në fakt bëhet fjalë ditën që dilte video e Safet Gjicit. Bënte përshtypje se gjykata kushtetuese dhe kaloi si një lajm i dorës së dytë, pavarësisht se syri televizion humor dhe jo pak, me një vendim të po asaj date, pra të 16 qershorit, vendosi gjykata kushtetuese të hedh poshtë edhe kërkesën e 15 deputetëve, 28 deputetë të Partisë Demokratike, për shpalljen antikushtetuese, siç po e ndiqni, të ligjit 145/2020, datë 3/12/2020, për ratifikimin e marrëveshjes për bashkëpunim ekonomik ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Emirateve të Bashkuara Arabe. Pra, një projekt me pronar të panjohur, që financohet me paratë të shqiptarëve, sepse deri tani siç kemi parë ka filluar të shiten banesa në ajër, qeveria i fal mbi 1 milion metra katror truall pronë publike, i falen taksat kompanisë Alabarit dhe gjithashtu kundërshtohet nga Bashkimi Evropian me skepticizëm shihet nga NATO dhe po shoqërohet me padinë arbitrazh nga kompanitë të cilat më herët kanë patur marrëveshje me portin e Durrësit. Shojmë pak ka reaguar sot edhe kreu i Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta për këtë çështje, ndjekim. Gjykata kushtetuese me vendimin e saj u pozicionua hapur në krah të grabitjes më të rëndë korruptive prej 2 miliardë euro të rilindjes, me pasoja katastrofike për ekonominë e vendit. Prona më rëndësishme në pikpamjen strategjike dhe ekonomike e Shqipërisë do t'i jepet kompanive guack me pronar të fshehur. Nuk është një projekt strategjik. Ky është thjesht një projekt ndërtimi pallatesh dhe apartamentesh ku apartamentet shiten në ajër. Përjashtimi nga taksat është një shkelje flagrante kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, pasi trajton në mënyrë të diferencuar dhe diskriminuese bizneset e së njëjtës kategori. Asnjë vendim gjykate nuk e pastron dot këtë afer mafioze, e cila është dhe do të mbetet një llogari e hapur me popullin shqiptar. Pano, si ka mundësi gjykata kushtetuese nuk sheh asnjë shkelje në projektin në fjalë? Në fakt, titulli që ka shoqëruar dhe këtë pjesë të programit, po që ka ndjekur edhe tek syri.net, ishte gjykata kushtetuese kthehet në një noter të qeverisjes. Ky është skandali më i madh. Ky është problemi. Shiko, ajo që po ndodh në portën e Durrësit, pavarësisht të gjitha emrave që ne mund t'i vendosim, domethënë projekt zhvillimi, nuk e di, projekt progresi, ti vëmë çfarë do lëmë duash, aty janë ca lendë ndërtimi që do jepen në portën e Durrësit. Problemi i madh është që për ta thjeshtuar fare është ne po japim lejet të ndërtimit, si të gjithë, si çdo katrahor tjetër që është bërë me lejet të ndërtimit kudo në Tiranë, Durrës, në qytete të tjera të mëdha të Shqipërisë, po pse po ja marr, pse nuk po i marrim taksë të paktën? Se mirë po i japim për ta shfrytzuar atë. Mirë po i japim një hapësirë e cila natyrisht do kishte një pjesë të saj të zhvillimit. Natyrisht do kishte një mundësi tjetër për të zhvilluar dhe për t'i dhënë Durrësit më tepër hapësirë për të zgjeruar Durrësit. Kishim një mundësi që ta zgjeronim Durrësin, pse jo? Qoftë nga veriu, qoftë nga jugu, nuk e di. Po pse duhet të përdorim atë tokën e qendër? E megjithatë, ja dhanë tokën e qendër, po taksat se ja fal. Domethënë, nuk e kuptoj. Pikërisht vetëm për këtë shkak, gjykata kushtetuese do të duhej që të paktën ta kishte marrë në konsiderat kërkesën. Vetëm për faktin që ne jemi duke bërë të njëjtën gjë siç bëjmë me lehtë ndërtimin në Tiranë. Pra po japim lehtë ndërtimin në Tiranë, po nuk i falim taksat. Po japim lehtë ndërtimin këtu në Elbasan, po nuk falim taksat. Pse duhet t'i falim taksa kësaj? Do të thënë kush është ndryshimi? Përdes ajo që po ndodh. Për çfarë vlerë bëhet falja e taksave? Çfarë vlerë shkon? 250 milionë, 250 milionë euro, të cilat i mohohen shqiptarëve, përveç se ju merret 1 milion metër katror tokë. Po themi që pse po ja falim taksa? Dakor, nuk po diskutojmë neve që hajde pse marrveshja është ndërtuar e tillë? Pse ne kemi marr kaq pak përqindje kur ne kemi vënë pjesën më të madhe të le të themi të kontributit fizik, ose to ka kontribut fizik, se parat për ta ndërtuar do i marrin nga qytetarët. Po kanë filluar, po shiten në ajër. E kemi parë njoftimet. Pra, i vetmi kontribut fizik në këtë sipërmarrje është toka. Dhe që shteti shqiptar është i vetmi që po jep kontributin fizik. Po mirë, dakord për të tëra këto, po pse po ja falin taksa? Dhe nuk është tokë djerë, nuk është një tokë, në përflasim për tokën në Durrës. Unë kam parë njoftimet e medjave greke se si kanë filluar forcimin e portit të Pireut, sepse mendojnë që tani me rënjën e rëndësisë së portit të Durrësit, automatikisht bëhet porti Pireut epiqendër. Porti Durrësit kishte një vëllim për punime diku te 5 milion tonë në vit. Nuk është një port i vogël. Pra që me një perspektivë zhvillimore, ne mund ta kthenim dhe portin më të madh në Adriatik. Me të duke marr parasysh që Kotori është konkurrenti tjetër, më falni, Koperi është konkurrenti tjetër që është në
në Sloveni, pa. Dhe ne me një plan zhvillimit mirë, e me një larpamësi drejtuse nga ata që na qeverisin, do të duhet a kishim kryer portin e Durrësit sot, në portin më të madh në Adriatik, nga krahu lindori Adriatikut. Por ne sot e kemi shkatruar dhe ata set që ne kemi pasur, e aq më tepër, i kemi prerë Shqipërisë mundësinë për të kthyer në një, le të themi, port për mallrat botërore që do të hynin në Ballkan. Dhe ne kemi pasur këtë aset dhe e shkatruam, po për post gjitha këtyreve, se ndoshta gjykata kushtetuese nuk do t'ia di për këtë. Thotë është e drejtë e qeverisë t'i japë këtë drejtim Shqipërisë, është e drejtë e qeverisë ka marrë votat për të zhbërë një port e për ta ndërtuar diku tjetër, është e drejtë e qeverisë t'i japë këtë drejtë të rëzoj një aset kombëtar e të japim mundësi fëmijëve tanë që të ecin e të avantazhojnë. Po më pa në popo, në këtë vend parlamenti është noteri i qeverisë, gjykatat noteret e qeverisë, problemi është kush e sfidon më qeverinë në këtë situatë. Se qeveria dakord ka të drejtën e saj, por prandaj është krijuar edhe hierarkia e pushteteve që të kontrollojnë njëri tjetrin. Jam dakord, problemi është ajo që se po ndalim këtu tek pjesa e gjykatës kushtetuese, taksat se do t'i falë. Taksa, do më dhe kush është përfitimi qeverisë shqiptare që duhet me falë taksa? Pra, marveshje dhe trektis, kush është përfitimi qeverisë që duhet me falë taksa? Për të gjitha këto, ja kam falë, se ndoshta gjykata kushtetuese me ndonë se është qeveria ajo që është ngarkuar nga populli, dhe akord, në jepja. Po për taksa, taksa po në antikushtetueshmërinë e elementëve të veçantë, dakord që qeveria mbetet në të drejtën, po. Shiko, atë pjesën e logjikës ekonomike, të gjitha që i kemi thënë e sërthënë. Pa tjetër, i kemi analizuar, e vërtet. E kemi me analizuar 15 herë. Po, po. Dakord për atë, antikushtetueshmëria është, si mund të falësh taksën? Po, që u bë këtu? U bë kush me lule, hajde ti, falësh taksat, hajde ti, falësh taksat. Po jo, mëse, unë që e paguaj taksën. Që jam budalaj? Unë tjetëri që e paguaj, që ndërtoj, po në Durrës, unë jam budalaj. Ai tjetri që ndërton në Durrës, si unë, ai është i zgjuar. Ati falen taksat, unë paguaj taksat. Dhe kujt po ja falim? Se s'po dim kujt po ja falim, sikur ta dinim, kishim një emër, se dhe sikur të pranonim 40% pronarin fundor Alabarin, 60% tjetër ne nuk e dim çfarë është. Po nuk e dim se kush është më. Edhe Alabarit, shiko, të jemi sinqert, domethënë edhe Alabari në vetvete, unë nuk është se kam të njëjtin, është tjetër e Mari. Se ne morëm të kushtet e Marit. Pra e Mari është tjetër gjë, është markë, është firmë, është kompani, është emër biznesi etj. Alabari është një person që realisht unë kam vlerësi për punën që ka bërë kaq të kemari, po me historitë që kanë dalë përpas historisë, pasi iku nga drejtori ekzekutivi e Mari, unë nuk është se kam një respekt për ta. Rasti fundit është një ndihmë. Kompanitë e tij po të më ndihmojnë. Po. Pati një ka një denoncim në prokurorinë e Indis për një mashtrim nga vetë Alabari, pra unë s'është se kam një respekt. Për e Marin kam shumë respekt, nuk diskutohet, sepse është një markë. Po ja, po ja japim 40% e reputacionit. Çështja e 60% tjetër, dhe këtu është çështja. Kjo gjykatë kushtetuese që nuk shqetësohet për këtë pjesë. Këtu është, sepse gjykata kushtetuese, zoti Sheu, mund të krijonte edhe një, po themi ne, precedent shumë interesant, i cili më pas mund të ndihmonte edhe një nga problemet më të mëdha që në këtë vend investimin strategjik e jepen offshore. Kjo nuk është vetëm çështje gjykatës kushtetuese, kjo është çështje SPAK-ut, e prokurorisë, e hetimit. Sepse këtu realisht të shenjat janë që kemi një mega korrupsion. Mega aferë korruptive kemi këtu. Këtu kemi diçka që ngrihet në ajër, që po i mblidhen lekët para njerëzve, që asnjë nuk di pse do t'i japi parat, që ke një atë si sa zotëria ke atë një personazh që është një personazh që nuk ka asnjë garanci në veten e tij, asnjë gjë nga mbrapa. Ke disa vendime që absurde duke i falë dhe taksat. Pra këtu kemi qartësisht bie erë një vepër mega korruptive, përveç se tu preken interesat kombëtare. Këtu shkatrohet një port 2500 vjeçar, porti i Durrësit është një port 2500 vjeçar, që kohës romakëve dhe ilirëve, apo jo, ka eksuar porti i Durrësit, pse përveç pozicionit gjeografik të favorshëm, është një port që ne kanë investuar me 10 miliona euro nga Bashkimi Evropian për ta zhvilluar. Tashi u anullua transhi i për 25 miliona 30 miliona euro për thellimin e kalateve. Po pikrisht pra. Dhe në momentin që atje vetëm për vinçat ka financime kolosale dhe asnjë zi ku shkuan ato vinçat, ku po shkojnë vinçat e fundit, po shkojnë. Pra këtu kemi një vepër kaq të madhe korruptive, sa zbehet më që presin derisa kontare. Ai tham, çiko, për mua këtu ka një qëllim të shumë të keq. Keni dhe faturën e arbitrazheve, ëh, në gjykatën ndërkombëtare sepse kompanitë i kanë hedhur. Këtu ka edhe diçka tjetër akoma më të rëndë. Këtu kërkohet të hiqet porti Durrësit si port kryesor në rajon dhe kjo t'i kalohet Marizi. Ta dini këtë gjë. Ku ka interesat ruse? Për mua këtu ka diçka më shumë, mban erë më shumë se sa thjesht korrupsion. Korrupsioni është absolutisht në mega dimensionin e tij. Po këtu mban erë diçka më shumë, sepse nuk mund të bëhet një gjë tillë. Dhe pa tashi, porti i ri do bëhet, do 10-15 vjet të bëhet, duhen disa miliard euro të bëhet, që nuk do bëhet kur, dhe pasarajmë se Durrësi është koka e koridorit 8,
Pra, është një pikë strategjike e Shqipërisë e lidhjes me lindjen, është një pikë strategjike e Shqipërisë e lidhjes me Italinë. Dhe nuk është vetëm e Shqipërisë, është dhe interesave të Shqipërisë, ju vetë thatë, forcohet mali zi Rusia, po Shqipëria është pjesë e NATO-s. Është kontraparti. Zotë Sheu, këtu më bën përshtypje. Shqipëria është pjesë, or shqetësimi i aladëve. Unë kam parë që ka pasur skepticizëm nga NATO, BE-ja ka qenë shumë e prerë. E di kush jam e keq që shpëndot? Po. Për mua po kalojmë në një fazë indiferentizmi të aladëve ndaj nesh. Ilëm vinë që duon. Pra, po fillohet të ketë një distancim i lartë nga ne. Shikoj ç'po ndodh. U hap marrëveshja asociimit, apo u ajo negociatat. Pa. Kur do bëhet midhe para qeveri, është lënë për vitin tjetër. Që ishte mundur. Pra, a janë hapur negociatat apo s'janë hapur? Realisht nuk janë hapur, s'është bërë midhe para. Po, zyrtarisht që janë mbetën e parë. Jo, një sekondë, shikoj ka rregulla. Është lënë për vitin tjetër. Pse? Po, shtym. Hajse kaq meritojnë, sepse ne si me qeverinë që kemi, me këtë mështet që kemi, me këtë institucione që kemi, po të regojmë që kaq meritojmë. Duhet të jemi shumë sinqertë midis nesh. Kaq po meritojmë, nuk po meritojmë më shumë. A kudo deri ku do shkojmë kështu? Deri ku do vazhdojmë kështu neve? A kjo është problemi? Këtë pyetje unë mendoj. Opozita çfarë kanë dorë të bëjnë në këtë rast? Ku mund ta godisni çështjen? Do tani do ta them opozitën. Po mendoj që këtë armamenti që çdo shqiptar t'ia bëj vetes të pyetje. Asa pyetje ka bërë vetes shqiptari, jo, zotë Sheu. Pjesa më e madhe atyre që bëjnë pyetje vetes largohen. Kjo është çështja. Kjo është, po të ndodhi, të ndodhi to punë në vendet qinj, në Greqinë jug, ton në Greqinë që kemi në jug. Po edhe vetëm Greqinë, vetë të tjera çikohet diç të ndodhte me njerëzit, si ngriheshin në këmbë. Fatkeqësisht, do duhet njerëzit duhet i bëjnë këto pyetje vetes. Jo bëj opozita. Opozita padyshim duhet. Po këtë çështje, ku mund ta godisni? Cili është rruga që mund të godisni? Opozita e ka goditur me forcë që në fillim. Po. E ka goditur në parlament, e ka goditur kudo, e çon gjykatë kushtetuese. Opozita e ka bërë. Opozita tashmë duhet për mua ka një moment për të kuptuar se ky regjim nuk pyet fare nga gjykata. Ky kontrollon drejtsinë, nuk pyet nga ligjet asgjë. Çon këtu ka vetëm ky regjim mund të përballohet vetëm me një gjë, me përballje popullore, me asgjë tjetër. Sot që ndodhin komisione shënsis, po e them diçka, kurin kulmi i mos respektimit dhe ligjet themelore të vendit. Si edhe një projekt ligj për banesa sociale. Okej. Ne një dy. Për kufizimi, familje lirë dhe vë si familje, jo vetë të martesën, po dhe bashkëjetesën. Gjë që është në kundërshtim me kodin e familjes. Dhe kur unë ja them për të gjë, dhe ngulët në këmër të gjë, ore, shiko, këtu po shkeni rënd kodin e familje, dhe kodin e familje që një kodin e thelpsore të shdo shtetit, shdo populli. Shkelu dhe kushtetuta. Apo ja, edhe kushtetuta. Nuk qanë kokën fare, jo po këshu duan të bëjnë të ligjë. Ore, si doni të bëjnë të ligjë këshu? Kur ju po shkeni kodin e familjes që ka 84 vota. Jo një ligj mund të marrë, mund të kalojmë me nuk ka shqiptar që ka iluzionin që parlamenti e ka humbur funksionin e vet. Problemi është këtu, që këtu nuk ka një arrogancë të tillë, dhe qëndrim të tillë ndaj të drejtës, ndaj institucioneve, ndaj njerëzve që po, elkëri patjetër. Sa mund të shkojmë shumë. Sa përket vendimit gjykatës sipas dispozitivit është marrë me shumicë, por kur shohim vendimin e zbardhur gjykatës do shohim se çfarë ka thënë dhe pakica, pra pjesa e gjyqtarëve që nuk e kanë kundërshtuar. Ajo çfarë nuk po theksojmë dhe që na lidhet edhe me temën tjetër tek portin e Durrësit, duhet kemi parasysh se në çdo raport ndërkombëtar, porti i Durrësit konsiderohet si një nga pikat hyrëse të kokainës në Evropë, pra në Shqipëri dhe më pas në vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian. Jo më kot FBI-ja erdhi dhe zbarkoi në Shqipëri dhe kërkon ndihmë direkte nga qytetarët. Të gjithë ata që rrekën bëjnë një analizë ekonomike ku shprehen për dëmin ekonomik që u shkakton shqiptarëve, aty parashikohet që të investohen para të krimit. Dhe ky është një fakt krejt i ditur, sikur se ka ndodhur edhe në vende të tjera në raste të ngjashme. Pra është një mekanizëm i madh i cili fut në lojë për të thithur element të botës kriminale në Shqipëri, pasi kjo besoj do pasohet edhe me pasaporta të harta dhe me shumë amnistin fiskale. Amnistin fiskale. Dhe gjitha kjo do ta shndrojë Shqipërinë në vendet ku kryqëzohen interesat e krimit më shumë ku legalizohen dreset dhe krimet. Po ne kemi patur raste kur FBI-ja ka njoftuar autoritetet shqiptare me emra konkret për biznesmen të dyshuar për personazhe të njohur me lidhje me krimin. Sasitë e kokainës që janë kapur në portin e Durrësit ne i kemi raportuar, por nuk e dim se sa kanë kaluar sasi kokaine që nuk janë raportuar. Dhe gjitha kjo zanafillën e kapi krish në vitin 2013 kur Shqipëria filloi të shndërrohet në një nga ambaret e kanabisit në Evropë dhe duke u krahasuar me vende si Maroku apo vendet e Magrebit që furnizojnë Evropën. Pra, e gjithë kjo nëse shikohet e shkëputur vetëm tek porti i Durrësit dhe vendimi i gjykatës kushtetuese është gabim pasi duhet shikohet e gjitha në një plan afatgjat. Pra, nuk është rastësi sipas teje që po në
një të ndihmë, qeveria merr vendimin për legalizimin e kanabisit. Nuk është rasti, është e gjitha zinxhirë të disa vendimeve që kanë ardhur ndër vite hapasapi, të cilat janë pasuar me pasoja katastrofike për vendin. Kemi shpopullimin, kemi rënjen ekonomike, kemi sot këtë nivel korrupsioni, kemi sot këtë nivel pastrimi parash që ndonë sektorin e ndërtimi pra, dhe nuk është... Pra, shpasoja një strategie të qartë për të kthyer Shqipërinë... Kanabisi dhe ndërtimi janë dy alternativa që ne sot kemi për fatë keqë. Kjo është e vërtet. Kanabisi dhe ndërtimi që janë të ndërlidhur a mjaft ngushtë me njëra tjetërën. Ke kjo ndërlidhje, në fakt që solli shumë natyrshëm me Elkerin me analizën e tij të plot, ja vetëm një moment sami, çfarë ndodhte ndërkohë që ne përsëri ishim të përfshirë nga jehona e skandalit seksual në bashkinë e Kuksit, ja çfarë vendimi merrte qeveria? Katrën. Qeveria Rama ka miratuar projekt ligjin për kultivimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Nisma e kryeministrit që u hodh për këshillim kombëtar parashikon ngritjen e agjencisë kombëtare për kontrollin e kanabisit dhe u njoftua nga ministre e shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Qeveria sot ka miratuar projekt ligjin për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bimës së kanabisit dhe prodhimit të nënprodukteve të saj. Për qëllime mjekësore dhe industriale, bëhet fjalë për krijimin e një agjencie të re, agjencisë kombëtare për kontrollin e kanabisit, një agjencie e cila do të punojë me të gjithë agjencitë e tjera të përcaktues për sa i përket elementëve që kanë të bëjnë me kushtet e mirë përcaktuara të licencave dhe lejeve që do të jepen, me periudhat e lejeve dhe licencave, me mënyrën e kontrollit, supervizimit, monitorimit, me gjurmueshmërinë dhe të gjithë zinxhirin e verifikimit dhe inspektimit. Pas mbledhjes së qeverisë dhe ministre e ekonomisë dhe financave Delina Ibrahimaj njoftoi se javën e ardhshme do të shpërndahet shtesa e pagës për muajin prill dhe maj. Por çudia më e madhe është ku e bazon këtë vendim qeveria. Shikojeni pak, bëhet fjalë për atë këshillimin e famshëm kombëtar, sipas së cilës shqiptarët nuk janë pyetur a doni rroga më të larta, pensione më të larta, por a e doni legalizimin e kanabisit. Ndjekim pesën. Ashtu siç shprehen dhe qytetarët, do të legalizojmë absolutisht kanabisin për përdorim mjekësor dhe do të hapim një front të ri pune dhe rritje ekonomike, përveç se edhe rritje në aspektin teknologjik. Spari 59% është një mbështetje shumë e fortë. Në fakt, zoti Sheu, ju sot jeni prononcuar edhe në lidhje me këtë çështje. Alarm pse duhet kenë shqiptarët në këtë moment? Shiko, ky është legalizimi i grupeve kriminale. Tashmë po legalizohen grupet kriminale. Absolutisht jeni të bindur për të gjë. Është një proces i cili kërkon të zyrtarizojë, të nxjerrë të ligjshëm grupet kriminale që kanë ndodhur që janë në Shqipëri. Dhe mos harojmë se ky është bërë dhe ndarja e parcelave. Shikoni çfarë bëhet, çka ndodhur ka muaj që ka ndodhur, shkoni në qarkun e Gjirokastrës, ku prej kohësh çojnë, po rregullohen sistemet e ujitjes, po çojnë infrastrukturat nga grupet kriminale në parcela të ndryshme se e dinë që do marrin gjithsekush. I kanë përcaktuar këto gjëra. Pra, spari kemi do të kemi një forcim të plotë të grupeve kriminale. Kjo është e sigurt. Me të gjë, një dominim të akoma më madh të shtetit nga grupet kriminale. Së dyti, do sjelli shtimin e trafiqeve në Shqipëri. Absolutisht, në mënyrë galopante kjo gjë. Po shkak se mungon kontrolli, ta themi trot pse se mund të mbrojt kryeministri e ka Zvicra, e ka tjetri, e ka tjetri. Do vi atje. Së treti kjo do dëmtoj akoma shumë në imazhin ndërkombëtar të Shqipërisë. Do dëmtoj absolutisht. Së katërti, kjo do të bëjë që përdorimi i drogave në Shqipëri të shtohet shumë. Shiko, kanabisi është një drogë të emeralistë. Kanabisi përdorimin kryesor të masiv të saj e ka si drogën. Kanabisi në përdorimin mjekësor të saj është akoma në faza eksperimentale shkencore dhe shumë të kufizuara për faza terminale të tumoreve, faza terminale të HIV-it, apo dhe në sklerozën multiple. Kjo është, pra, është shumë e kufizuara. Në Shqipëri, ne nuk kemi kapacitete përpunuese dhe as eksperimentimi shkencor për këtë gjë. Qartë. Gjithashtu dhe tregu botëror është kaq i vogël, sepse ti dhe përdorimi i tij, sa nuk është. Tregu i madh për kanabis është droga, janë trafiqe të imoralisë. Italia që ka vende ku bën të kanabis për eksperimente shkencore, që është një vend i madh, ka institucione, e bën me ushtrim. Me ushtrim, pra ushtria, kjo është vërtet. Maqedonia, e cila hapi këtë lojë para nesh, ka dështuar dhe të qendra. 2016-ën. Pikërisht. A dhe ka dështuar dhe të qendra janë kthyer në qendra trafiqesh. Bile diku futet brenda të përfshirë dhe vlezrit apo të afrit e disa
figura e shumë të lartat të Maqedonisë. Edhe shqiptar, shtetas shqiptar nga Shqipëria. Edhe nuk po flasim edhe, për shqiptar Maqedonisë, por shtetas shqiptar me rekorde kriminale. Se janë në media, po ke vllane dikujt që është shumë i rëndësishëm atje. Pra, këtu është problemi. Pra kjo hap rrugën kriminalizimit. Hap rrugën drogës. Çdo ndodhi, sot që sot Shqipëria është një vend ku problemet e drogës janë shumë të mëdha, jemi realistë. Qof nivel trafikësh, qof nivel përdorimi. Ka raport të Bankës Botërore që thot rreth 70% e fëmijëve nga moshat 12 deri në 15 vjeçar në veçanërisht qytetet e vogla tymosin kanabis. Kanabisi është prekursor, është një nga shkaktarët e skizofrenisë. Droga. Ne nuk mund të vëmë gishtat përballë syve, unë për veten time kam përvojë personale. Kam parë edhe kur heci në këmp, ndihet aroma dhe kam parë madje në duart e 13-14 vjeçarëve. Të jem këtu të flas hapur. Sepse jam dhe nën tani dhe kam djeshmërinë shumë të madhe. Mo po s'ma e nevojtë, ma thot Banka Botërore, ma thon flegrat e hundësime. 85% e të smurëve të shtruar në toksikologji me overdose e kanë filluar drogër me kanabisin. Pra, është prekursore drogave të forta. Të çon tek drogat e forta. Të çon drogat e forta. Është prekursori drogave të forta. Dhe ky është për dhe kjo është problemi se ky proces që po ndodh në Shqipëri do të bëjë që të shtuat shumë absolutisht përdorimi i drogave në Shqipëri. Nuk ka kusht ta kontrolloj, nuk ka. Nuk është shikoj. Sonila, ka kapacitet Shqipëria për të paktu për të kuptuar pak tek mekanizmat kontrollues. Besoj ju kujtohet rasti i ministres ekonomi kur ishte ministre bujqësie që gjatë një inspektimi rastësishëm në një serë. Po nga brapa fytyrën e fëmijës. Aty ishin edhe rrënjë kanabisi për cilët nuk ishte dijeni askush. Edhe më pas Ministria Bujqësisë censuroi pamjet, reagoi policia, shteti dhe gjitha. Pra mekanizmi ynë kontrollues për këtë është mjaft i cënguar. Ne kemi një problem shumë të madh me trafikimin e emigrantëve të palishëm, pra nuk po mbajnë dot nën kontroll fenomenet kriminale. Çfarë ndodh? Vetëm në Vlorë nëse flasim, sot që flasim vetëm nga trafiku i kanabisit në Vlorë nuk po flas për të varë, por vetëm zhdukur janë 22 djemtëri, nga mosha 18 deri në moshën 28 vjeç. Shumica prej tyre janë të mbytur në det dhe familjarët e tyre kërkojnë trupat ku t'i qajnë dhe janë shprehur qartë që dyshojmë që fëmijët tan kanë mbetur viktima të përplasjeve të grupeve të drogës. Kemi një zinxhirin komandues të drejtorisë policisë Vlorës, të cilët janë të dënuar sot nga drejtësia. Kriminalizimi i policisë shtetit nga fenomeni kanabizimit është mjaft i njohur dhe gjithë kjo solli pasaj vrasjet. Duhet kemi parasysh gjakmarrjen në zonat e veriut e riktheu pikrisht kanabisi. Un pleksen vrasjet për kanabis, un pleksen me gjakmarrjet. Kam parasysh, po flas për veriun ku janë ngjarje dokumentuara konkrete, po dhe me Mali dhe ju, kryesisht në malësi të madhe, në Lezhë, në Mirdit, në Kukë, Stropoj dhe Mat, por dhe dibër ka ndodhur vrasje të përziera për trafikant kanabisi të përziera në gjakmarrje. Po themi ne ka hyrë në qelizë. Shumë grupe kriminale të fjetura që nga viti 97, kur pan fuqizimin e grupeve të reja kriminale, U gjallëruan dhe u bën pjesë e lojës. Ndikoj në procesin zgjedhor, është mjaft e njohur telefonata e grupit Habila e Bekur për gjuan nga autoritetet italiane, që thanë zotit Tahirit i duhen miliona euro vetëm për një fushatë elektorale. Gjithë e dinë se çfarë ndodhi me zotin Tahiri, edhe sot ndonë se është në arrest shpijes, pak e akuzon për trafik ndërkombëtar droge dhe grup të strukturuar kriminal. Pra nëse shohim në panoramën makro situata shtetit kritike dhe Shqipëria nuk i ka kapacitetet. Domethën si ka mundsi në kulmin e këtij skandali të kujtohet qeveria të legalizojë procedurën mjekësore kanabisit. Ekspertiza shqiptare nuk arriti dot të ndante kërpin nga kanabisi. Merrëve buajtën ato kafermer të sekondar dot. Merë me mend se sa mund të ndaje ajo kërpin industrial nga kërpi nga kanabisi industrial ose mjekësor me kanabisin kriminal. Kjo do të thotë se në Shqipëri kapacitetet janë të ngushta, favorizojnë trafikun, favorizojnë mbjelljen dhe shpërndarjen e kanabisit kriminal në emër të kanabisit mjekësor. Do jetë një hall shumë i madh, hall i ri, domethënë për një hall popullor tani kësaj radhe legalizimi i kanabisit. Pas 2 vitesh në Shqipëri mund të kemi një problem i cili mund të krahasohet me çfarë ka ndodhur Kinës para 200 vjetësh kur Britania e agresoi me opium. Në fakt tu dua të qëndroj pano se ka përveç këtij dimensioni social, shëndetësor e tjerë e tjerë. Pyetja që shtrohet është produktivitet në ekonomi, ka kjo gjë se argumenti që na jepet dhe qeverisja këtu na çon. Ka produktivitet, rit prodhimin e brendshëm bruto. Nga hyrja ekonomike, çfarë do të thotë dhe për shqiptarin e thjeshtë kjo më intereson? A lëviz mirëqenia apo jo? Do ketë humbje, ja u shpjegojmë pastaj. Po, bana. Jemi di të kështu. Për sa i përket, pra në qoftë se ne do ta mbërnim këtë për nevojat tona. Nevojat e Shqipërisë sot për vaj kanabis janë në rendin e 20 kg. 20 kilolitra, më fal.
Pa. Pra që më fal 20 kg në total. Nevoja dhe Shqipëris për dry cannabis. Pra, atë që ne quajmë cannabis të tharë, duke përfshirë këtu çdo nën produkt të cannabisit të tharë janë në rendin e 50 kg. Pra, nëse ne do të donim për të përmbushur nevojat tona, mund na lehtësonte shumë ose do ta kishim shumë më thjeshtë që të thjeshtë të legalizonin importin nga vendet që e prodhojnë këto. Pra, importonim 20 kg vaj, sa na duhet, për aq prescription sa që japim neve dhe cannabisin për ato sëmundje në cilat jepet cannabis që i përmendi dhe zoti Sheu më përpara. Pra, kaq janë nevojat e Shqipërisë. 20 kg vaj, 50 kg cannabis i tha. Në krau tjetër, futemi te tregu botror tani. Shiko, eksportuesi më i madh i cannabisit në botë sot është Kanadaja, e cila eksporton sot që flasim në 2022, më falni, ka eksportuar 48 tonë cannabis. Cannabis mjekësor. Eksportues cannabis mjekësor. Pra, pra tjetër. Vetëm për cannabis mjekësor. Kemi Marokun kryetlisë. Industrisë farmaceutike, po. Pra, për industrinë farmaceutike, Kanadaja, që është eksportuesi më i madh i cannabisit mjekësor, dhe ne jemi duke ju referuar se ne nuk do prodhojmë vaj cannabisit këtu. Pra, në bazuar në projekt ligjin që është paraqitur ose pak në projekt ligjin që unë lexova te faqja e kryeministrisë, tu flitet për cannabis të tharë, dry cannabis. Dhe nevoja, do të thënë, eksportuesi më i madh tu bëhet fjalë për në rendin e 10 tonëve. Dhe po flasim për eksportuesit më të mëdhenj. Por natyrisht që ky treg nuk do të jetë për ne, pra ne do të jemi Kanadaja në këtë pikë. Kështu që natyrisht do të kthehemi tek skenari i Maqedonas. Skenari i Maqedonas nisi në 2016 dhe unë kam qenë shumë i interesuar atëherë kur u paraqet projekt ligji dhe thoshte që përfitimi do të përfitojë, do të përfitimet e buxhetit të shtetit Maqedonisë do të shkojnë në rendin e 100 milion dollarëve në vit. E dini se sa është vlera e kanabisit që eksporton sot Maqedonia? 2 milion dollarë. Jo përfitimi në shtet. Qartë. Gjithë vëllimi i transaksionit. Qarkullimi. Pra, gjithë qarkullimi është 2 milion dollarë. Pra, ky është tregu me të cilin do përballemi. Kjo është e qartë, nuk bëhet për përfitim ekonomik. Tregu i kanalit. Pra bëhet për një grup përfituesish, bëhet për një grup shumë të vogël që me gjas janë grupe kriminale. Po. 28 firma janë gjithsesi në Maqedoni dhe kanë dorëzuar licencat në pjesa e mirë e tyre. A pra, si që ta gjithashtu kur të vi, kur të bën këto kontrollet e serave apo kontrollet e arave që kanë mbjell kanabis, i themi që këtë kemi licencë, të kemi licencë, të kemi licencë. Pra, për këtë bëhet e gjitha, sepse edhe për të le të themi ndihmuar mbjellën e kanabisit s'ka nevojë fare sepse mjafton mos të zbatosh ligjin dhe ti e ke pasur Shqipërinë të kanabizuar për shumë vite. Vetëm duke mos zbatuar pa pasur një ligj. Po këtu problemi është siç ishte më përpara që u bë ai pyetësori kombëtar, pse u bë? Nuk u bë për të na mbushur mendjen neve se për ne s'pyet njerëj. U bë për të mbushur mendjen ndërkombëtarëve që shikoj un po e legalizoj se ma kërkon njerëzit. Ma kërkon populli. Edhe ky legalizim bëhet vetëm për të thënë ndërkombëtarëve që shikoj se ato parcelat që pat juve këto janë të legalizuar. Në fakt, pano, më qëndro pak këtu sepse po citoj dy kolege, para Irina Beqiraj që e ka quajtur këtë vendim të qeverisë një kostum me porosi për një grup shumë të vogël përfituesish, për cilën flasim. Ndërkohë Klodian Tomori tek oligarkia Pikal shkruan, tani në Ministrinë e Shëndetësisë do të ngrihet një agjenci e posaçme për kanabisin. Brenda asaj do të funksionojë një komision me 7 vetë, i cili do të shpërndajë licencat e kompanitë private që do të prodhojnë hashash. Dhe sipas ligjit, në Shqipëri do të jepen licenca për mbjelljen e deri në 200 hektarëve kanabis. Gjithë Shqipërinë. 200 hektarë, ku do kurojmë ne? Se... Shikoj një sekond, i jepet të... 250, ja dhe 50 hektarë. Kjo është qesharake edhe për anën tjetër. I jepet Ministrisë Shëndetësisë të bëjë këtë gjë, kur Itali e bën ushtria italiane, e kontrollon. Kur ministria shëndetësisë, kur ministria shëndetësisë, komisioni do ketë vetë ministrisë shëndetësisë, vetë ministrisë brendshme, vetë shtatë veta, është ndër ministrisë. Kur ministria krimit organizuar ndalu, ministria shëndetësisë nuk kontrollon dot banda në treg medikamentet. Exact. Nuk kontrollon dot medikamentet në treg, e kuptoni sa qesharake. Jo, nuk kemi nevojë të legalizojmë ndonjë ilaç tjetër për cilin kemi nevojë akute. Me grupe kriminale, ndërsa do të them diçka. Pse qeveria jon ka fshehur dhe nuk ka bërë publike dashiku, duke pas detyrimin për publike të dhënat e guardat i financës italiane për nivelin e mbjelljes kanabisit në vitin 2022 në Shqipëri të plot, ka qenë 50% më shumë se faqja se në vitin 2021. Dhe dhe materiali i është dorëzuar qeveri shqiptare nga guardat i financës, zyrtarë të sigurt të zotit? Krejtë sigurt, dhe duhet që qeveria jon ta bëj publike, se zakonisht bëhet i konferencë shtypi e ministrit të brendshëm me përfaqësuesin e komandantit të guardës së financës. Mund ta kërkojmë? Dhe nuk është bërë.
dhe nuk është bërë. Është në drejtën e gazetarëve. Dhe nuk është bërë. Qeveria, sepse që detyra e Guardia de Finances është deri në dorëzimin e dosjes qeverisë shqiptare. Qartë. Nuk është më shumë. S'ka drejt ta bëj publike. Nuk është bërë publike. Nuk është bërë, u tha saj, që do bëhet publike. Sa i përket pranisë kanabisit është faktike. Ne nuk ka di që nuk raportojmë për sasi të kapura kanabisit dhe po flasim vetëm për të kapura, nuk po diskutojmë për pjesë që tashti, nuk janë zbuluar. Tashti, apo kanë kaluar, tashti, tashti kërkohet të legalizohen disa grupe kriminale. Ju mund të bëni sa të doni kanabis, në petkun e kanabisit mjekësor, në petkun e 200 hektarëve do bëhen 2200 mijë hektar, ti jeni të bindur për të gjë. Dhe pastaj 7 vetat, komisioni në 7 vetat dhe pastaj kjo do përdoret për të mbajtur monopolin disa grupe kriminale që janë të lidhura me shtetin. Kjo është esenca. Zoti Sheu, se jam në fund, ka hyrë dhe sigla. Pano, një fjalisë më ka hyrë sigla, Pano, të lutem. Jo, e pra, pikërisht për këtë, unë e thash, ky ligj, qëllimin e ka vetëm që kur Guardia de Finances dhe çoi ato avione që na kontrollonin nga aeri dhe thotë, jo, re, shikoj se jetë ka parcela këtu. Jo, janë për qëllime mjekësore. Të gjitha janë. Po sigurisht. Është thjesht një maskim i realitetit të hidhur këtu. Po ndyll me batutën e Klodian Tomorit, po rregullojnë siç rregulloi Tahiri në 2016-2017 që kontroll të bëshin nga shtatori kur vjelja kishte mbaruar. Oh, po dhe Guardia de Finances atëherë tha 98% dhe një shifër të habitshme, po nëse nuk ka rëndësi, Klodian Tomori, vizioni i kësaj qeverie është të legalizoj vesin, nuk ka formë tjetër. Dhe tani lërat e fatit, kanabisi, çfarë ka mbetur tjetër për të legalizuar? Ideja është që plerat, lërat e fatit dhe kanabisi nuk janë biznes. Më mosu ashti në mendje se ja bën edhe kur të thon 85% e shqiptarëve duan legalizimin e prostitucionit. Elkir, falenderoj që ishe me mua, Sami. Zotë Sheu ishte kënaqësi që ishit në studio me mua. Natyrisht shkoa për të folur edhe për zhvillimet në Partinë Demokratike në emisionet e ardhshme. Pano, falenderoj që ishe me mua, qëndroni me atencionin që ndrohet lajmeve Armila Ferkon. Ndërkohë Çimpeka vjen në orën 20:45.